Kreshnik Spahiu u zgjodh sot zëvendës kryetari Këshillit të Lartë të Drejtësisë me unanimitet votash. Pas mbarimit 10 mandatet Ilir Pandës si zëvendës kryetar, KLD nëpërmjet një votimi të fshet pranoi kandidaturën e propozuar nga presidenti Topi për të vendosur në postin e tij Kreshnik Spahiun. Topi theksoi se partitë politike kanë rënë dakord për formimin e dy komisioneve ekspertësh për reformën në drejtësi në funksion të së cilës duhet të vijnë edhe debatet politike. Tryeze e partive politike ka ardhur një përfundim për të formatuar një komision të posaçëm parlamentar dhe një komision me përfaqësues profesionist. Vërtet, inspirimi për vazhdimin e reformës drejtësi vjen nga vullnetet politike që projektohen në politikën shqiptare, por barrën e vërtet do ta kem profesionistët. Debati politik të zëvendësohet gradualisht me një debat profesional në funksion kësaj çështje. Spahiu gjatë fjalës së tij të parë si zëvendës kryetar theksoi se qëllim kryesor i KLD-s gjatë mandatit të tij të ri 5 vjeçar do të jetë largimi i gjyqtarëve të paaft në kuadër të reformës në drejtësi. Në votimin për postin e zëvendës kryetarit të KLD-s morën pjesë 11 anëtarë së bashku me presidentin Topi dhe ish zëvendës kryetarin Ilir Panda. Ndërkohë pritet ndryshime të reja mes anëtarëve të KLD-s, tre prej të cilëve janë drejt fundit të mandatit.